E tham dhe në qeljet programit, miqtë mirë ngjeshit, që sot është dita botërore e anestezionit dhe kemi zgjedhur të flasim pikërisht për këtë temë sot në program, për rëndësinë dhe rolin e anesteziologëve, që shpesh herë pa dashje, një farë neglizhence, kalojnë në plan të dyta, realisht e kanë jetën tonë në dorë komplet. Jemi në studio me profesor doktor Agreta Gecaj Gashi, anesteziologe. Faleminderit që erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhe, sigurisht edhe me fol për punën që ju e bëni në bazat ditore, një punë me përgjegjësi të jashtëzakonshme apo jo. Por thjesht dikush duhet ta bëjë atë punë dhe unë e di që ju e keni pasion për asgjë tash, si më thon faktin që ndihmoni edhe në shpëtimin e jetrave të njerëzve, pothuajse në bazat ditore ju ndodh një gjë e tillë. Qysh e përkufizoni punën e një anesteziologu? Sot është dita botërore e anesteziologjisë, që vesohet në krejtë botën 16 tetorit. Kjo ditë ka marrë, mua më fund mavon pak për historikun, po mendoj që kjo ditë duhet festohet në barë botën, po nuk festohet as sa duhet mu festu, sepse anesteziologjia është mrekullia vetë. Pse është mrekullia vetë? Qofse keni problem të madhe dhe duhet mu zgjidhë, është një tumor, është një qka do tjetër, diçka që duhet mu zgjidhë kirurgjikisht. Para mendojni si kishtë qenë, sa terror kishtë qenë për pacientin, si kur tishtë pa intervenim pa anestezion. Kishtë edhe pa mund, ne pa imaginushme. Kështu që është mrekullia vetë, anesteziologjia si shkencë. Edhe me regullu vesh një dhëmë, do shta që mund tjetë të më e thjeshta. E tash para që shkallinë anesteziologjia, faktikisht, se kjo ditë festohet, kanë qenë dentistat ata të cilët i kanë zbuluve dhe lojët e ndryshme ma primitive para ditës e sotme, para 16 tetorit 1846, kur për hertë parë është apliku etëri në një, më thoni, të një person për një largim të një tumorit në qafë, po ka qenë dentista i cilje ka apliku. Pse? Sepse maherët me metoda primitive, qëka kanë mujtë më kry, kirurgjie vetëme ka qenë ljargimi dhëmbit për dentisëve dhe amputimi i gjymëtyrë. Që është bërë në mënyrën ma primitive dhe bizarre, mënyrën ma bizarre të mundshme. Si ka funksionu në të shkuarën një anesteziolog, një mjek që është dashta kryu një intervenim? Ne e thamë në fillim programit, ndoshta me tull, ndoshta për t'ja humbur ndjenjat pacientit edhe për vazhdu. Si kanë vepru vërtet, doktoresh? Po, vërtet kanë në kohën primitive, ashtu kanë vepru. Më tonë, me ishka këtu pa komocion trunit, një trunditje trunit edhe me kry... Tashaj, a ka shku me usheru, a ka shku me... A ka shku, tashaj, dhe rezultatet kanë qenë... Ne u pasi vizu një më tjetër. Rezultatet kanë qenë shumë... Neutralizime. Pra, gogja vonë, nëse mojmë si zbërim, si kërë një zbërimet kryesore i kime në atë periud, po gogja vonë, sepse po sa miliarda njerës kanë jetu dhere në atë periud kohore, edhe që kanë heqet atë gjorët, apo jo? Shumë vonë. Më tonë, kanë përjetu të merë, kanë përjetu të error, dhe ka disa kuota që janë shënume, dhe më tonë, prej pacientave në atë kohë që janë hala të evidentume që kanë përjetu të merën, kanë përjetu si terror, faktikisht. Pra, është kryen një intervenim kirurgikal që sot, se më thonë, kryet, edhe kryen tjetrat të tjilë, ndoshta, se më thonë, gama e intervenimi vë shumë e gjërë, po është kryen një intervenim pa anestezion. Edhe është bërë hapja, qelja, plaka. Jem bërë kryesisht veç amputimet e gjymëtyrëve. Ato që e thonë, veç amputimet edhe të tjilë. Po nëse ka pasu një, nuk e di, po shumë një zorë qore. Nuk ka pasu qysh, ka vdek. Ka vdek pacient. Ka vdek. Në munges të anesteziologëve, ka vdek pacient. Në munges të anesteziologjisë si shkenë, që s'ka egzistu atëherë. Po, po. Pa tjetër, normalisht. Në më thonë, prej 1846 në ka fillu një erë e re, më thonë, ma moderne. Një zbulim gati epokal, jo gati, po, absolutisht epokal. Një zbulim etëri. Pra mërë që është anesteziologu që ka jetën e pacientit ndorë. Anesteziologia në përgjithësishke, me thonë të drejtën, sepse ti e vënë në gjumë pacientin dhe kryen punën të ndë tash me mjetet dhe teknologjin në avancim që do dite e më tepër në mjekësi, është krejtë thjesht, por në të shkuarën një. Në shkuarën ka qenë, realisht është një dalim shumë i madhë, prej kur kom filluun 99-ën me punu, më thonë që 25 vite, është dalim shumë i madhë me tash. Edhe për në këto 25 vjetë. Edhe këtë mandi, pakës me vonë për e lëmë këtë zhvillim, sepse ne kemi në këtë mes edhe inteligencën artificiale, që është një dorë e djathë. Edhe ka fillu veç, në shumë dekë të mjekësisë. Por realisht, mandi për gjatë viteve,
Si ka shku aplikimi? Si thon, nëse po i thime edhe pak po besim te historia. 1846 dhe vazhdimi. A ka pas dilema ta sa për dozën, për dozimin, për... Ka pas shumë dilema. A ka pas njerë që kanë pësun, është për shkak të anestezioni? I pari ka qenë etri, dhe më thonë, i pari kjo është anestezioni për gjithë shumë etri, ku është ljargu një tumor në qafë një pacientit, e ka ljargu kirurgu. është bo tash, është prezentim publikur, ka qenë gjari, ka qenë event i madh në atë kohë, në Boston, Massachusetts, edhe është ajo sallë operacionit atëherë, quhet sot Ether Zone, edhe apo kupola e etrit, dhe ajo është si muze që ruhet në dhe vizitohet nga mbar bota në Boston. Sepse aty është krye intervenimi dhe janë fotot, ende janë evidente, do të thonë atë kanë pikturuar se fotografi s'ka pas, po e kanë pikturuar eventin ngjarjen, sepse ka qenë një ngjarje shumë e rëndësishme. Mas asaj kemi dhënë për disa llojet anestetikve, për shembull është mbretëresha Victoria 1856, nëse zgaboj, për herë të parë me kloroform ka lindë pa dhimbje princin Leopold. Do të thonë John Snow ka qenë një mjek mbretëror i cili e ka aplikuar kloroformin te mbretëresha Victoria. Për kryerlindje. Për me kryerlindje pa dhimbje. Do të thonë edhe ajo ka bërë një buj shumë të madhe. Një buj shumë të madhe. Epidurale ka ardhur më vonë shumë më sofistikuar, ajo ka qenë më primitive në atë kohë, po me kloroform në shami me e me kloroform. Ai ka metë për shkak të njëjës e mbretëreshës, që është e përdojmë në jargon, prerje Cezarion, prandaj kam betë, për shkak se mbretëresha është e para që ka lindë. Po, e para që ka lindë në këtë formë. Do të thotë, këtu e në filet, ma ndej, me zbulimin e barnave të reja, që ne i kemi sot, që kryesisht janë 20 vjeqarë, 30 vjeqarë i fundit, me është një shkencë që është shumë e lidhë në gosht, tash krejt mjekësia është, po si do mos anestezologjia me zbulimet e reja, me teknologjinë që po zbulohet për çdo ditë, me informatikën, me gjitha këto softverat e veçantë, domethënë. Edhe kjo na ka lehtësuar sot punën shumë, kemi pajisje të sofistikuara, edhe këtu në ÇKUK. Kemi barnat më të reja, domethënë barnat më të reja, pajisjet më të reja. Aparati anestezionit është një makinë përmes të cilit na japim frymë pacientit, edhe monitorojmë pacientin në kohë reale. Domethënë gjithsa e kemi matrejat në ÇKUK. A ti të regona që funksionon paka shumë, dhe dhëresh? Jo paka shumë, për në tërsi, eshe pacientin, tash gjallë është, por në një... Edhe gjysë gjallë me qenë ajve. Do, edhe gjysë gjallë, po, gjallë është, prej një aksidenti, prej një rëndi, po, që duesh me doat, si me thonë, neutralizime, pastaj do dozime, që për shumë kë ka rezultu dhe fatal, për shkak të vështërsis dhe problematikave që asin. Edhe në brenda këtyre 25 vjetëve është rritë siguria pacientit shumë. Me barnat e reja, me teknologjinë, me monitorimin që e kemi, dhe më thonë është rritë siguria pacientit shumë. Nuk është që për para ka pas vdekshmëri në anestezion, sot vdekshmëria është, mos më thonë, gati zero në anestezion. Nuk kemi asë në në qëku kë, dhe më thonë nuk o rase që... Për para ka ndodhë shumë shpesh, apo jo? Ka ndodhë sigurisht. Shka këta alergjive që mund t'i kanë pas, ose... Nuk është që është janë. Nuk është e vërtit. Jo, sepse barnat e ka një dritare terapeutike që është shumë e gjonë. Plus, dozimin asë njëherë nuk bëhet në atë mas, sa me i bëhet dëmë pacientin. Edhe nëse japim pak ma shumë, e presim pak ma gjatë më zgjurë. Sepse e përcil një vazhdimisht. Ajo ka qenë, dozimi ka qenë në kohën kur nuk ka ditë me bëhet menagjimin e rrugëve të frimarjes. Momentin që bëhet menagjimin e rrugëve të frimarjes, pacientit i japim frim, veç e presim drejsa zgjohet, nuk vdes për shkak të asaj. Ajo është një mit. Ashtë frikë për ju si anestezologe, kur e futnin anestezion pacientin, kryet intervenimi dhe pastaj këndelja, deri tek dëgjegja e plot. Këndelja pas intervenimi. Tash jo, me sigurisht ka qenë vitet të para, po tash jo. Orë jo në sfideve qanësit do mos rastet. E ke do ato njëtën e një pacientin në dora, po jo, bashkë me kirurën, bashkë me ekipin, po. Shifni, fillimisht bëhet vizita për anestetikë, se më pyte që shkon e curia, fillimisht bëhet vizita për anestetikë e pacientit. Aty bëhet vlerësimi i pacientit nga ana anesteziologut, edhe në bazë të gjendjes fizike, në bazë të analizave laboratorike, konsultave të ndryshme me lëmi tjera që kemi bo, e vlerësojmë, është një kategorizim që përdoret në krejt botën, quhet asa klasifikim, që vlerësot prej 1 deri në 4. Tash, ai që përket asa nishit, komplikimet janë pothuajse të vogla fare. Aje që përket asa 3, 2, 3 dhe tutje, se do mos 3 dhe 4... Qa ndikon me u kategorizua të ju, të kategoria 3 ose 4? Të kategoria 3 ose 4, smundje shoqëruset pacientit, gjendja aktuale e pacientit. Që mundën të ndërlikojnë jetën? Ato mundën, aty presin komplikime. Pra, aty duhet një kujdesi shtuar? Aty duhet kujdesi shtuar. Ka pa, doktoresh, dokumentar për shambull, ku
disa pacienta, me gjithë të simptomat marrjen e anestezionit, tregonin që kanë përjetuar gjithçka, kanë dëgjuar gjithçka gjatë kohës. Alucinacione. Jo, jo gjatë kohës. Për shkak se thonë nuk e di si quhet. Awareness during anesthesia. Po, pra në gjuhën mjekësore, po simptomat terminologjinë profesionale. Edhe tregonin që i kanë dje edhe dhimbjet. Pra, duket që kanë flerë. Edhe kanë qenë simptomat në ndikimin e anestezionit, në fakt s'kanë qenë. Ndodhi në raste shumë të rralla. Realisht literatura përshkruhet, mos më ka ndodhur asnjëherë. Edhe unë mendoj se si ka ndodhur me nxampia. Po, po pra, nuk më ka ndodhur asnjëherë sepse mendoj që më shumë është neglizhencë e mjeku që ka qenë aty sesa që realisht. A po, a? Pse mund gabohet në raste të tilla dhe si mund gabohet ka shumë? Qofse ti realisht je harron me lshu një pajisje aty. Një anestetik për shkakun që është inhalator ose. Ah, okay. Domethënë unë mendoj që është më shumë neglizhencë sepse asnjëherë s'm ka dhënë që 25 vite me ka një protokoll të caktuar shumë rigoroz apo për ka për këtë gjë që po flasim patjetër janë pika caktuara dhe njëra po tharrohet ama përshkruhet literatur përshkruhet kështu që nuk bëjmë diçka që përshkruhet aty ku përshkruhet thuhet që ndodh për shkak gjithmonë të neglizhencës së profesionistit thuhet që ndodh edhe shpeshherë nuk dihet arsyeja pse ndodh. Nuk dihet arsyeja saktë pse ndodh. Ka ndodhur të mos zgjohet një pacient për një kohë të gjatë nga anestezia? Ndodh. Mos më zgju për një kohë të gjatë, jo shumë gjatë, po mos më zgju për kohën që kemi planifikuar, ka mungesë të disa enzimeve për shembull për disa barna që ne i përdorim. Mund të dikush me pas një mungesë një enzimi edhe zgjatet koha e qëndrimit aty. A ju duket ju, si më thonë, jeni absolutisht, e para po më interesan para se t'ja u bëjë këtë pytjen, kur ka nisë me u studiu më ndëj anesteziologia si degë veçante mjekësisë? Vitet e 50-ta tek. A tërë me njerë pasi që u zbulu anestezionin? Jo, jo, me njerë, jo, tek vitet e 50-ta. Vitet e 50-ta tek? Në Kosovë, realisht... Të ti shikulli, ati? Ti shikulli, këtu në Kosovë... Do në gati një që vjetë pasi u zbulu? Këtu në Kosovë, realisht, janë anestezilog të parë shqiptar, ka në ardi këndë vitin 1984-tën. 84-tën, në 1984? Po. Dere atër kanë qenë vetëm serba, po... Ka pas disa serbë, dhe kryesisht e kanë bo kanë qenë disa teknikë që e kanë kry një farë kursi, me që ato kanë bo, kush ka shpëtu, ka shpëtu, kush ka shpëtu, ka shpëtu. Në më shpëtu një 20 vjetë për para. Shtu e pas ka pas shkrume. Po, shtu e pas ka pas shkrume, me dikë. Po, ndërkohë që ti se ke bo punën që shtu. Po, s'kam pas qysh ndryshe, s'kam pas. Ashtë falin dhe rusi si drejtim. Se tham edhe më herë, kër ju prezentohem, që ndoj herë si me thonë, meritat kryesore, nuk e di me ose pa të drejt, i merë kirurgu, i merë ekipi tjetër që i kryin intervenimin, ndërko që puna ju i si anesteziolog, është nështë ta në plan të dy, ndoj herë, po është një pun jashtë zakonisht të rëndësishme, sepse ju e bëni gati pacientin për intervenim, apo jo? Jo vetë që e bëjmë gati për intervenim. Po kjo është, kjo është... Thash kjo është vizita për anestetike para prakisht. Kategorizimi e vlerësojmë pacientin edhe tentojmë me bëndë do njëherë kërtojmë që e ka këthy anesteziologu së peshti në salë ose kërkojmë një optimizim të gjendjes. Na shofim diçka që mundet me riziku pacientin, kjo është arsyja pse e këthejmë. Kjo është për jetë pacientit, po? Për sigurin e pacientit. Kërkom një optimizim, se ti nuk mundesh, ka së mundje shoqëruse, po dush një optimizim të gjendjes, mi stabilizu, mi pas në vlera sa ma normalat. Edhe tentojmë që me riziku sa ma pak pacientin. Kjo është arsyeja pse bëhet ajo. Kur hynë salë pacientin, dhe më thonë është, na duhet të sigurojmë përveç dhanjës anestezionit. Pse thash është mrekullia vetë, sepse me thonë kështu në gjuhë populore, ja marrim frymen, pacienti nuk merë frymë. Kretë ndjenjat, kretë emocionat. Ja marrim vedijen, kretë. Me aplikimin e medikamenteve, nuk ka dhimbje, deprimohet sa do pak sistemi kardiovaskular që duhet me marrë në kontrol. Dhe me thonë edhe kujdesim për gjitha funksionin tjetësore gjatë asaj për ju dhe kohore dhe risa kirurgu e kryin operacionin që atë vendin lokal. Anestezilogu që ndronë gjatë gjithkohës aty, apo jo? Pa tjetër. Dhe monitoron kohë reale. Monitoron kohë reale. Pse shihni në mënyrë dhe qanë këmbët, duart? Këmbët dhe duart janë shiku në kohën kur më tepër, kohën kur s'ka pas monitorim. Ta shikeni aty? Ta shikeni monitorimin. Diçka kri digitale që bëhet. Po, është digitalizimi ka lujt një rol shumë. Kjo është shumë e bukur. Shumë e ka lehtësuar. Bazuar në eksperienca personale, personalisht kam tri përvoja të mira, konsiderojt me anesteziologët, por të që është të përërësishme biseda para prake, njerë biseda, konsulta, për gjithë shka, e për cilë edhe shoqëron organizmin e pacientit, pas taj edhe të tjerat, si që tam protokollet në radhë. Pse është bërë trendi, doktoresh, ju e diri, punoni që në klinike universitarë, dikur në shkuarën, si që tham, në anat kanë një normalisht, sepse ka qenë proces normal, i regull, që bjeni, natyrshëm, krejt. Tashi,
duhet me bëjmë operacion bretë. Tash i bëjmë një bretëresha krejt. Bretëresha. Për me linë cezare. Po fatkeqësisht, tash... Se cila femë meriton një lindje pa dhimbje, po... Unë nuk e di, është e vërtetë, se cila meriton edhe në krejt botën e zhvillu me bën një lindje pa dhimbje, po jo me seks jo cezare. A janë shtuar dhe pse janë shtuar katë shumë rastet kur në natë kërkojnë me vetë dëshirë të në operacion për të lindje? A janë matë të dopta, nuk i përbalujnë dhimbjet, apo thjesht... Realisht nuk duhet mi përbalujnë dhimbjet. Kuptimin që thjesht nuk duhet mi përbalujnë dhimbjet. Nuk ka pse mi përbalujnë dhimbjet, kur kësot kemi sa e sa metoda me qësu dhimbjet. Ju jeni pro kësaj, do me thaj. Unë nuk jam pro më fut në operacion, që është e nënështron vetës ndaj disa komplikimeve shumë atë mdoja, përshka këdhimbje, sepse ka metoda tjera me lindë pa dhimbje. Mundet lindje normali pa dhimbje. Kretë bota e aplikon. Êshtë epidurale, përmes epidurale, së është lindje pa dhimbje, është lindje normali pa dhimbje, pa operacion. Më thonë, më mendoj që kjo duhet më apliku ma shumë. Ka hezitime dhe prej pacientve, ka dhe prej ginekologve, përshkak se koha e lindjes zgjatet, sigurisht. Ata do një kripu në shpejtë. Po tash kanë kohë, se nuk ka lindjes si që ka pas dikur. Kanë kohë dhe duhet me trajtu pacientin si që duhet. Absolutisht, atë që e përmendi Alkjeta me shumë të drejt, jo veç puna anesteziologut, po se cilit profesionit që ndërcov është absolutisht të rëndësishme. Duhet bashkëpunim, ju thash pëse është i rëndësishme zhvillimi anesteziologi, sepse kryqkenca tjera e në zhvillu pas taj. Para me ndonjë qëfar kirurgje ka mujtë në pas, kur s'ka pas anesteziologi. A ka efekt, mëni kam në gjimë, në është ta ma shumë është, se përthonë, dojnë me elan një arsye të anestezionit. Me elan pa indikon. Për shumë në popullë e kam në gjimë që e kam prej anestezionit. Ose po harroj ma shumë, ose nuk e di, se përthonë, në shkencave jo eksakt, është e vërtet. Në thamë, më thashtë që në jam marim frimin, jam marim, për gjitha këto jenë reverzibile, edhe kjo është mrekulia asaj. Më thonë ti, gjitha rikthehen prapë, rikthehet frimarja, rikthehet forca motorike, rikthehet vedia, gjitha rikthehen. Kur mu impresim probleme kognitive, ndoshta më thonë, të të më shumët, të moshat e shtyme, të moshat e shtyme thuhet edhe përpunohet shumë sot, edhe përstudiohet shumë, përanalizohet shumë, që me eliminu këto ndryshimet kognitive që përndodhet të moshat e shtime. Pra që ndodhet për një kohë caktuar, apo mundet me bëjtë ajo gjithë jetën? Mundet edhe afat gjatë të moshat e shtime. Tjetër një problematik, tjetër është të fëmijët nën 2 vjetë. Në më thëmë të fëmijët nën 2 vjetë. Nuk dihet sakt si reagon anestezionin përgjithshëm. Në më thëmë edhe preferohet që veç operacionin që duhet mu bo, duhet bo në anestezionin përgjithshëm. Përshkak se, thash, anesteziologia e në grupin e shkencave jo egzakte. Këto medikamente vërprojnë, po nuk e dihet sakt mekanizmi veprimi. Edhe truni është i studium, po neuroshkenca e ndë po punën këtë botën. Absolutisht, nëse cilin individ të ndryshon. Po të me trajtë një qështë tjetër, doktoresht, mungesën e anesteziologve në vendin tonë. Me këtë, si me thënë, modën e viteve të fundit shkuar, e levizjen e njerëzve që nuk dhe parajykuar, pa diskutim të njeri u kërkon. Të me ka pas munges të anesteziologve dhe pasaj u detyruam që të rikthenim të gjitha ta që kishin pas dalë në pension për sërin punë. Me këtë po përbalat edhe bota në përgjithsi, për shavodhe dhe Gjermania ka munges anesteziologve, bile është një degë dhe ljëmi që i jep fryma për të vazhduar për shavodhe generatat e reja për të marrë me anesteziologjin, sepse është ka hezitim, sigurisht ka hezitim për generatave të reja në krejt botën. Po një jëmë shumë e lumëtur që të këne e kemi një... Mbullushmëri, ja? Jo, mbullushmëri, nuk kemi për momentu. As kemi të mirë. A patëm statistika, se ju patë disa nga statistika? E kom disa dana, po e në dikon kretë sektorin në Kosovë, janë 115 anesteziolog, kretë Kosovën. Për e tyre të dhe të gjashtë jemi në sektorin publik, ndërsa të tjeret në sektorin privat. Ta shi kemi 56 specializantë, që janë në generatë shumë e mirë. Që janë tuk e arra? Që janë, qëfar nivel janë, qëfar vitë është? Po, disa për i tyri janë vitin e fundit. Më të tonë një vit e gjysë, ata veç do të... Nisin me marë përgjithsi. Filojnë me marë përgjithsi, po. Edhe janë në generatë shumë e mirë dhe e dojnë anesteziologi. Më të tonë anesteziologi është një lami shumë e rëndë me bo me zërë. Pse ka që Shifni, unë kërë kom marë anesteziologjin, kom pas mundësi me zgjetë që ka do. Sepse në të natën, qashtu kanë qenë mundësit këmë mujtë cilin do lëmi. Me njërë pas luftës, sa? Me njërë pas luftës. Unë e kom do ashtë anesteziologjin, nuk e kom njoftë. Ke qenë e përcaktuar ma e rëzda? Jo, jo, sepse nuk e kom njoftë, në më thonë. Po, gradualisht të e pa, unë e kom fillu me do ashtë edhe i du sëtë ma shumë
ajo ka qenë arsye pse s'kam ndru, se disa kolegë të mi e kanë ndru. A ka që kanë ndru ndërkohë? Po, ka shumë. Në mes të specializimit apo pas? Po, po, e sheh veten që si, pra anesteziologjia është më mirë me ndru. Kur e sheh veten që si, për to duhet me ndru. Nuk bën në zor, se nuk kam. Doktoresh, a mund të më pak sipas kemi vetëm 1 minutë gjysë kohë për interferimin e inteligjencës artificiale në anesteziologji. Apo vrej tash edhe çfarë po thotë ardhmja? Sa kam ju ndihmu juve, sa nuk e di, si thon, çka kam sjell? Kujtojm, mendoj që 50 vjetësh anesteziolog. 50 vjetësh si sekret la mi tjera, besoj që është pa parashikuar sa kam të kam. 50 është shumë po. High tech, shumë është 50. Mendoj që më herët kam. Po çka kuptim që kam marr shumë më shumë përgjegjësi AI apo thjesht kam ju ndihmu juve? Shifni, se na këto na ndihmojnë shumë pajisjet me këto teknologjia, monitorimi na ndihmon shumë. Sepse shohim shumë na lehtëson punën shumë. Unë po besoj se e shkurton rrugën për me gabu, për shembull atë që thatë me lëshu. Po. E shkurton rrugën e vërtetë, e vërtetë tash ka alarma, ka ndryshme që s'lën nga. Asojat janë më të vogla. Mirë, po prap se prap vigjilenca duhet e mjeku duhet me çelat. Gjithmonë, po. Gjithmonë, sepse ajo është teknologji, një herë gabon, edhe ajo mund të më gabu. A koni pajisje rrezikse? Atë e kisha në mendje kur e thatë doktorish më herët se thatë, është një pajisje aty që e kontrollon. Po është pajisje. Monitori pajisje, nuk e di. A ka një pajisje rezervë që në rast se dështon kjo gjatë kohës së operimit? Gjithmonë plani gjithmonë ka e merr një tjetër, a? Kontroll. Gjithmonë ka backup. Anesteziologu. Okej, kanë backup. Ju e that shumë, por mua nuk po mduket shumë, sepse nëse 25 vjet i kemi kalu pas luftës, edhe ja, tek jam 25 vjet. Për neve po, po për botën flas. Sa shumë ecin gjërat përpara. Për neve po. Ne ecën 25 pas. Për neve po. Realisht është vërtet. Që folim për mungesën na jemi pak në Çikukë, kemi medikun 48 tash për momentin, 48 anesteziolog, që është numër shumë i pak, shumë i vogël edhe janë diku për plus sa ka nevojë Çikukë. Krahasuar me intervenimet që bëhen gjatë ditës. Edhe 100 vetë Çikukë jo. Për me plotësu nevojat si duhet. Sa shumë. Do të thonë është ngarkesë shumë e madhe, edhe kjo ngarkesë pak e bën atë ju punoni me orar shtuar, me volum shtuar gjithmonë? Po, çtuar në aspektin e kujdesave 24 orëshe dhe vëllimit punës, po patjetër. Edhe një përgjigje për 10 sekonda. A është ndalë trendi i ikjes së anesteziologëve nga sektori publik në privat? Me rritjen e pagave, me rritjen e pagave është ndalë trend, është ndalë. Ka prapë dalje, mirë po i kemi 3 që janë kthy. 300 ty, po. Nga publiku prap, nga privatin publik, po. Edhe fundit, këtë e fundit që shuhet medikamenti që neutralizon? Ka shumë medikamente. Sa nga nevojitet në herë. Mos e ki nevojitet, a për ka? Ka shumë. Për në rastë. Për irje për anesteziologa, kjetëm. Ka shumë. Alim derit. Jetë gjatë dhe shumë. Shumë derit, të të rejtë. Alim derit juve. Në cishë që bisetum. Edhe, Simon, e njëftë në pak më nga ofar anesteziologjin, sa du qësë me të rejtë. Anesteziologja shumë e gjatë. Absolutisht, ju studioni 5 jetë atje, parëm në për 20 minuta. Me shpiku. Studioni 5 plus, se më dhe në pas... 6 plus 5. 6 plus 5, pas si specializim 5 me doa. Faleminderit shumë. 8 e 1 minutë e gjysë, kështu që te lajmet po shkojmë, pastaj kthehemi në pjesën e dytë.